Shëndrimi i vajrave bimor në yndyrë të ngurtë është proces i rëndësishëm industrial. Siç e dim, trigliceridet e pangopura, të cilat janë yndyra të lëngshme, janë të karakterizuara me prezencë të lidhjes dyfishe mes atomeve të karbonit në molekulat e tyre. Nëse adicionohet ose shtohet hidrogeni në lidhjen dyfishe, atëherë yndyrat e pangopura në gjendje të lëngët shndrohen në yndyra të ngopura në gjendje të ngurtë. Procesi industrial kryen në temperaturë të lartë dhe në praninë të katalizatorit të niklit. Pra, reaksioni hidrogenimit të vajrave quhet ngurtësim i vajrave bimorë.